më. Këta bëjnë si që i thonë, servila, servila, të djatët majtë. Bravo, atë lëmgoja. Merë Edi Ramën ti. Edi Rama i kanë kritur buzë se liqeni krije balistit. Pra. Vari babajt këtu, që është i vetëmi heronë në Frashulen. Do me thënë, as Naimi, as Samiu. Abdi Frashi pse që në krije të lidhje shqiptare të Prizrenit. Komandant dhe komisari për gjismi asaj lidhje, a i ka qënë në të kohë. I kupton? Djalit buzë, vari babajt, ku t'ja vini busin? Ja veja dhe jo bus, po monument, babajt. Edhe unë bëra një artikull në Dita e Botuan. Ti pritet koka ati krye ballistit dhe ti vijet koka e heroit të popullit Abdi Frashit, babajt të Mitat Frashit. E kupton? Pse ka qenë me fanolin? Edhe babajt tim ka qenë me fanolin. Se që bëjtën? Që bëjtën? Që bëjtën? Që bëjtën? Lere mo, edhe babaj tim, edhe babaj tim ka qenë me fanoli. E boni dhe tyre në... Edhe gjëgjaj tim dëshmor ka qenë me fanoli. Edhe Mitat Frashit ka qenë me fanoli. Mo shiko që ka qenë, si e mbi dhjetën. E kapën gjëgjaj tim në Sarandë, i thamë vetëm njeri të shpëton në plumbi. Kush, Mitat Frashit, e njohë, që kemi fanoli. E marri në telefon, kemi kapën një zinë një karajozin në Sarandë. Është kundër Gjermanëve, kundër Balisëve, kundër Zogjisë. Si të veprojmë? E njoha, edhe vullani e ti, baban ti. Jep janë i Gjermanëve, pushkatojnë. Si do t'ja i pja e dira mësu të kutia? Ku t'ja ngrë, jadhaq? Jadha Spartak Braoc. Spartak Braoc? Po. Po Spartak Braoc është? Është një qikë më i mirë. I socialistëve, po. Socialistëve. Është një qikë. Po kjo me Fredi Belirin që pëndodhë atje në Himarë, që e hoqën të... A, i sështë një regu, ka vjedhur votat. Ka vjedhur votat, e? Se luan topi. Ka vjedhur votat. Ka zgjedhur euro deputetat, e imagino, me zgjedhur euro deputetat, po deputet mund të fitosh edhe me pare në kapitalizëm. Edhe në Europë. Duhet dish një gjë, se je jeri. Mbi Karl Marx, Frederik Engels, Vladimir Ilich Lenini, Josif Vissarionovic Stalin dhe Enver Hoxha, nuk ka parë historia e lëvizjes komuniste dhe punëtore ndërkombëtare. Ata janë me përmasa jo kombëtare, por dhe internacionale, botërore. E kupton? Nuk vinë. Tani janë të rinj. Nuk kanë mbi këta. Nuk kanë mbi këta. Asnjë.